Sot, besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë vendimet dhe veprën e etërve të sinodit të katërt ikumenik, I cili u mblodh në vitin 451 në Halkidon atë Azisë së Vogël. Në të morën pjesë 600 etër. Mbledhja e etërve, diskutimi për çështjet teologjike, dogmatike, liturgjikale e kanonike, është një veprim I cili tregon se kisha dhe besimtarët e saj përballen me devijimet e besimit, por janë përsëri besimtarët e kishës të përfaqësuar nga peshkopët, etrit e kishës, të cilët në dritën dhe fuqinë e shpirtit të shenjt shprehin drejt besimin e përjetuar. Etrit nuk ranë në kurthin e diskutimeve të panumërta, as të një neglizhencë ndaj të vërtetës. Por me guximin që u jep shpirti I shenjt, pohuan me forcë se Jezu Krishti është Perëndi, I bashkëqendshëm me Atin dhe në personin e tij gjenden natyra hyjnore dhe ajo njerëzore, të cilat nuk përzihen, nuk ndahen, nuk veçohen. Kështu personi I Jezu Krishtit është një pjesë e Trinisë së shenjt dhe adhurohet bashkë me Atin dhe me shpirtin e shenjt. Sinodi mori edhe vendime për funksionimin e drejt administrativ dhe moral të kishës së Krishtit. Kështu, etrit e sinodit të katërt ikumenik diskutuan dhe vendosën për të ruajtur të vërtetën, por që ajo të mbetet e pandryshueshme dhe pjesë aktive në botë. E vërteta për besimin e krishterë nuk është një formulim I ngurtë dhe I pajetë, por ajo është jetë, sepse e vërteta është jetë. Kështu shprehet edhe Zoti Jezu Krisht. Unë jam udha, jeta dhe e vërteta. Pra etrit me vendimet e tyre na shpalosin të vërtetën, na shpalosin Jezu Krishtin, ashtu siç ai është, dhe njëkohësisht I ftojnë besimtarët ta adhurojnë atë ashtu siç ai është. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik mirëpresin me lutje ditën e Shën Apolinarit, një prej shenjtorëve më të hershëm të katolicizmit. Apolinari lindi në Antiok, në Siri, por udhëtimet e tij për përhapjen e besimit tek Krishti e sollën atë deri në Itali, ku dhe u bë peshkopi I parë I Ravenës. I emruar nga vetë Shën Pietri. Ai dhe besimtarët e parë të krishterë në shekullin e parë pas Krishtit ishin gjithnjë objekt I persekutimeve, veçanërisht gjatë kohës së perandorit Vespasian. Të krishterët e parë u përzuan në Ravenna, por Apolinari nuk arriti të largohej. Ushtarët romake zbuluan atë e pas torturave të shumta e vran. Apolinari u martirizua në mbrojtje të besimit të Krishti, duke u shndërruar më pas në shenjtin më të adhuruar të shumë rajoneve në Evropë. Shën Apolinari I shenjti mbrojtës I Emilia Romanjas në Itali, siç është edhe shenjti mbrojtës I disa prej qyteteve në Gjermani. Por ishin përpjekjet e tij të vazhdueshme për të kujdesur për të sëmurët që e bën atë të veçantë. Madje, kronikat e kohës dëshmojnë për disa mrekulli të tij në ndihmë të të sëmurëve me epilepsi dhe reumatizëm. Për këtë arsye, besimtarët katolikë drejtohen Shën Apolinarit për t'u lehtësuar dhimbjet e këtyre sëmundjeve.